Të nderuar koleg, deputet, të nderuar qytetar, Kosova dhe mbar njerëzimi është duke përballuar me njëra nga sfidat në historinë e njerëzimit, sfidat më të mëdha shëndetësore, atë të virusit COVID-19 apo i njohur si koronavirus. Organizata Botërore e Shëndetësisë në 1 mars 2020 ka shpallur shpërthimin e koronavirusit si pandemi në nivel globi. Shefi i OBSH-s në arsyeshmërinë e shpalljes së pandemisë në mes tjerësh deklaroi se është thellësisht i shqetësuar nga niveli alarmos i mungesës së veprimit ndaj këtij virusi, megjithatë nuk është vonë që qeveritë të kenë ndikim të tyre në parandalimin e përhapjes masive. Historia e pandemive të nderuar koleg është pothuajse e vjetër sa historia e njerëzimit. Pandemit kanë marrë miliona njerëz, kanë shuar qytete, e kanë shuar civilizime, kanë dobësuar perandori. Këto fenomene epidemike mund të krijojnë dhe kanë krijuar atmosfera apokaliptike në ekonomi, në fusha tjera e jo vetëm në shëndetësi. Prandaj, duke marrë parasysh një rrezik të tillë, ne sot do të duhej të bëheshim bashkë ta parandalojmë përshkallëzimin e kësaj situate në mënyrë që institucionet tjera të kenë një funksionim dhe do t'i dilin krah qytetarëve të saj. Tani më nuk ka më qëllime politike, por vetëm një interes madhor i cili do të jetë shërbimi më i mirë për qytetarin, sidomos në gjendjen në cilën Kosova gjendet, por edhe mbar njerëzimi, sepse nuk ka gjë më të shenjtë se sa shërbimi institucional për vendin në këtë kohë pandemie, por jo vetëm pandemie, por edhe frikë, paqartësi dhe pasiguri që po ekziston tani sot në mesin e qytetarëve. Prandaj ne sot këtu në këtë kuvend do duhet që ne të flitni më shumë për shëndetësinë, për institucionet shëndetësore, për mungesat e tyre, për furnizimet me barna, për gjendjen e policëve, për gjendjen e veprimtarive ekonomike të cilat po shuhen, por edhe për qytetarët tanë të cilët kanë bërë të ngujuar dhe shumë prej tyre janë pa punë dhe pa paga. Por ne tani erdhëm ku erdhëm dhe kjo shpallje e pandemisë do të ketë efekt jo vetëm shëndetësor, por edhe ekonomik, e cila edhe do të rëndon edhe më shumë gjendjen ekonomike. Kosova kishte problemet mjaftushme, kishte probleme shumë dhaj të shkaktuar edhe nga qeveritë e kalume, kishte probleme në arsim shëndetësi, ekonomi dhe çdo pore tjetës. Në gjendje të tillë të cilën ekzistonte, pandemia ishte e tepërt për neve, por ne ja shtuam edhe krizën tonë të cilën e shkaktuam ne. Ne e shkaktuam bashkarisht të gjithë këtu pa dallim, por kjo krizë do të ketë efekt shumë të rënd në qytetarin tonë, jo në vetëm në aspektin e shëndetësore, por edhe në aspektin ekonomik, por edhe në aspektin psikologjik. Sot ne do duhet të ishim pranë tyre duke inkurajuar që ata të rrinin në shtëpi, por ne sot po mirëmi me gjërat të cilat nuk do duhet të mirëm në këtë kohë. Marrëveshja për bashkëqeverisje ishte një kontratë, normalisht që do duhet të respektohej nga dy palët. LDG-ja ka qenë një model i respektimit marrëveshjeve, por njëtën kohë ka qenë edhe model që ministrat e saj kanë qenë lojal dhe kanë shërby punën e saj në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe këtë e kanë vërtetuar edhe ministrat, shumica ministrave të cilët kanë bënë një punë mrekullueshme në këtë qeveri. Dhe mendoj që ata duhet përshëndetur për punën e tyre të cilat kanë bërë si në punët e përditshme, si në organizimin e punëve në qeveri, në ndaljen e keqpërdorime dhe shumë gjërave tjera. Ta lëmë anash pandeminë. Hajde po e zëmë që nuk kemi pandemi. Ne me emocionin e sotshëm ne po futemi edhe një parçarësi institucionale. Edhe më të vështirë e bën që kjo parçarësi institucionale e funksionimit të institucioneve legale do ta bënte që rënja e kësaj qeverisë, duke krijuar një qeveri që mund të ishte edhe ndonjë qeveri, por nuk i di sa do të ishte ajo qeveri që do të bazohej në vullnetin e qytetarëve. Vullneti i qytetarëve ka dhënë një mendim që qeveria e ardhshme do të jetë qeveri e ndryshimit, ku dy partitë opozitare të atëhershme do ta formonin qeverinë, por tani ne po duam që të bëjmë akrobacione tjera politike
të cilat mund të bien desha dhe me vullnetin e qytetarëve dhe premtimin të para qytetarëve që kemi bërë secili prej nesh. E veçanërisht na në LDK, ku përmes premtimit që ka bërë kandidatja për kryeministër e atëhershme që nuk do ta shkel vullnetin e qytetarëve, vullnetin e votuesve, duke e devijuar vullnetin e tyre ndaj duke e dërguar vullnetin e tyre në adresat pa qarta. Unë nuk e shoh se si do të formohet një qeveri e re, sepse na si LDK i kemi dovijat kuqe, i kemi marrë edhe në këshillin e përgjithshëm, ku ne kemi vendosë që kur nuk do shkojmë me PDK-n. Nëse na po dojmë që të arzojmë këtë qeveri, të bëjmë qeveri në dorheqje edhe të alëm të funksionoj, edhe kjo nuk po më duket shumë sakt, shumë e nevojshme. Por ne kemi një vendim, e kemi dhënë edhe me fjalën tonë para çdo qytetari, në çdo fshat, në çdo lagje, që ne nuk do të bëjmë koalicion me PDK-n. Në anën tjetër, me AK-n dhe nismën nuk kemi vija të kuqe, vërtet është, por në këtë kontekst politik në cilën porzohet kjo qeveri, ne kemi dallime shumë të mëdha, edhe programore dhe konceptuale, sepse kjo qeveri porzohet për taksën, për tarifën, dhe ne po duhet që të bëjmë një koalicion me një parti e cila koalicioni 100% shtet, e cila bazën e funksionimit të tyre e ka tarifën. Dhe mendoj që kjo është ajo e cila na bën të pamundshme të rrëzojmë një qeveri për shkak mos heqjes taksës dhe të futëm një qeveri për ta mbajtur taksën. Tash ne cilën vijë do të jemi, a do të jemi në vijën e LDK-s apo në vijën e AK-s, sepse dyjat nuk shkojnë bashk. Ti lëm anash edhe mos përshtatjet apo paqartësitë rreth autostradave, gjërave tjera të cilat i kemi në programe të ndryshme. Prandaj, duke i marë parasysh situatën më të rëndë epidemike që nga viti 1918, kur gripi spanjoll vrau miliona, duke marë parasysh situatën e paqartë politike që po futemi, mendoj që ky mocion është i nxituar dhe duhet të shtyhet. Para rrëzimit qeverisë, para fatit personal të çdo politikani, sot duhet ta vendosim fatin e 2 milion qytetarëve, fatin e nënave dhe baballarëve tanë, të cilët në këto momente edhe mund të jenë të infektuar dhe mund të infektohen nga pandemia. Sot duhet ta vendosim fatin e qindra e mira qytetarëve tonë, të cilët janë pa punë dhe do të rrinë pa paga në shtëpitë e tyre. Prandaj unë mendoj që nuk duhet që ky vend të bëj salto mortale politike, që të arzojmë një qeveri ku është edhe LDK-ja, me ministra sukseshëm, të cilët kanë marrë edhe masa shumë të sukseshme për menaxhimin e pandemisë. Prandaj, mocioni duhet të shtyhet derisa të piqen kushtet demokratike, e ato kushtet demokratike janë edhe atëherë kur kemi mundësi për zgjedhje. Prandaj, unë sot votoj kundra mocionit dhe marrë përgjegjësinë personale dhe politike.